Ministri i Brendshëm Sander Dhesha është ndalur sërish në Shkodër, i shoqërohet me drejtorin përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu. Rreth një ore ta kanë zhvilluar një takim me prefekturën, me drejtuesin e policisë dhe prokurorisë. Dhesha dhe Veliu pritet nga prefekti i ri i qytetit Shkodër Valdrin Pietri, ku në fokus takimeve ishin gjatë fund kriminale dhe çuri hetimeve për zbatjen e tyre. Pas kësaj mbledhje Dhesha u shpreh shkurtimisht duke thënë: "Jemi këtu për të mbajtur angazhimin tonë për të vënë vëmendjen maksimale Shkodrës dhe sigurisë qytetarëve të saj." Që do të thotë keni diskutuar për ngjarje kriminale sërish? Me shumë detaje rreth këtij takimi dha prefekti i qytetit Shkodër Valdrin Pietri. Siç e tha dhe ministri Dheshaj, është fokusuar mbi agjendën dhe punën që qeveria shqiptare do të zhvillojë në qarkun e Shkodrës. Bëhet fjalë për një vëmendje të shtuar në qarkun tonë. Dhe detajet e tjera besoj i shprehi shumë qartë ministri Dheshaj sa i përket takimit në zyrën e prefektit. Ishte ministri, ishte drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, ishte drejtori i qarkut dhe një sër aktorësh, dogana tatime, që bëhet fjalë për një mbarvajtje të punës tonë në vijim. Këtu përfshihet sigurisht edhe sezoni turistik i cili është duke trokitur dhe zyra jonë, prefekti i qarkut Shkodër ka filluar tashmë marrjen e masave që të kemi sezon sa më të saktë, sa më të mirë organizuar. Në mënyrë që t'i lehtësohet jeta shkodranëve, banorëve të qarkut tonë, por edhe të ardhurëve që duhet të jenë turistë dhe emigrantë që rikthehen në vendet e tyre. Ndërkohë i pyetur sa ka informacione për presionin e fundit tek Vllaznia që u diskutuan gjatë mërkurës, Pietri shtoi: "Jo, nuk ka qenë pjesë e diskutimit tonë në Blenë, nuk kemi diçka zyrtar akoma për këtë. Të paktën neve si prefektur, nuk e di nëse policia e shtetit e ka këtë informacion apo jo. Ju faleminderit." Kjo është vizita e tretë e Sander Dheshe brenda disa ditësh që prej vrasjes së dy vëllezërve Bilali.